A e ka edhe Aurora, a e ki edhe ti të njëjtën Mendim. mendim? Po, unë e menoj e, kushtrimin, përveç që ja kom thonë disa herë, pra thënë edhe sot që unë e kom po edhe prej jashtë, pak qështu, po se kom, se kom ditë që unë më m'ja pranu qëto hajgare kushtrimin, se që ja pranoj kushtrimin, s'besoj që e kisha bo këtë me naj banor tjerë. Thjesht i shkon humori që kjo e bën. Edhe unë e gjej veten ka njerë si fëmijë, tu kesh me sene të këtij. Edhe ma kthen një farë diçka fëminisë tem. A, Edhe është që kjo është, po e besoj që tha. Edhe fakt se prita që të përgjigje, kështu që faleminderit shumë. a është ka, ka ona jote kimia vetë shoqërore? A, okej, të më thonë vetë shok. E, Ato ne tham tamam, se e di Aurorën Një se pak qysh du është. senet që E di Aurorën që se më bojnë qysh më është me shumë e dikon veçantë. kur i Okej. pëlqen, edhe me dikon kur është shok. Jo, jo, veç po them që më Kur e ka dost. mos qaru edhe jo, se shpesh bojna na humorin këtë shtëpi pak si Aurora njëjtë është, unë i kom flirtues, thonë, edhe mundet me lënë Aurora hapësirë për njëjtë është diskutime qysh për të është me gjithë. krejt banorët mrena, është edhe jashtë me shokët e mahallës. Po edhe, edhe kushtrimi është pothuajse me gjithë gjitha banorët e njëjtë. Normal që me Aurorën rrim pak më shumë mentalisht, ama Me dikën, nëse me ndjeni pëlqim, në mënyrë tjetër, ëm, një herë do të më pak më e veçantë, me më jep një diçka që unë hina e veçantë, tani e krijosh, deri sot që ashtu ku me pru, tash e mas.